ngëruar pjesë marrës. Ne jemi duke jetuar në një kohë shumë dinamike në cilën shumë çka ndryshon me shtetësi. Megjithatë, problemet janë pak a shumë të njëjta. Bota edhe më tej është ndarë kryesisht në dysh, në ata që kanë e posedojnë shumë dhe në ata që kanë pak ose as pak. Ky hendek sa vjen e porritet. Si pas ulumtimeve të kohëve të fundit në Zvicër, 10 korporatat më të mëdha në botë kanë arritur më shumë të hyra se sa të hyrat e jo më pak se 180 shteteve bashkë. Tendenca e korporatave edhe më tej është që fitimi për akcionar të rritët maksimum në vend se ajë të ndohet më drejt edhe me bashkëpunëtorët dhe punonjësit e korporatave. Shumicës së shoqërisë që posedon pak ose asgjë i duhet të bartë në kurrisë të saj pasojat e rëndat kësaj lakmije të pafrenuar dhe të paturpshme. Të prekur para së gjithësh janë punëmarrësit dhe punëkërkuesit, pavarësisht moshës e gjinisë dhe pavarësisht vendit e origjinës, si në Kosovë, si në Zvicër, Spanjë, Irlandë, Portugali, apo Azi, Afrika, Amerikë. Gjithçka që bëjnë, apo që nuk bëjnë politikanët, kanë ndikim për jetën e njerëzve. Pa marë parasysh se ku merë në të vendime, apo ku mungojnë veprimet të duhura, si këtu të këne, apo në vendet tjera. Shembulli i diskriminimit të punëtorëve mërgjimtarë nga Kosova në Zvicër e tregon këtë qartë. Përfituesit e pensioneve të sigurimeve shoqërore zvicrane nga Kosova, pa fajin e tyre me anulimin e marrëveshjes